Mirëmëngjes, mirë se jeni rikthyer në ABC. Në mëngjesit urojmë radhë parë që t'jeni mirë me shëndet. Është 7 maj sot e premte, dita e fundit e punës për këtë javë dhe fillimit për fundjavën. Mirëmëngjes si Bora. Mirëmëngjes, mirëmëngjesi të gjithëve në këtë 7 maj, është fundjavë. Gjogja një ton më lart. Mirëmëngjes Rom, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ulet toni këtu. Po. Kemi një ngjarje që na ka ndodhur dje, ju kujtohet Bora, gazetare e emisionit ton, Bora, jo si... Jemi shtuar vërtet si sta. Tani nuk është më me barë, do në kjo është. Dhe një premtim i mbajtur me rastin e mandatit tretë, Bora tashmë bashkë me Eugjinin janë prinder të gocës tyre që quhet Nicole. Që na kanë torturuar me atë emrin për muaj të tërë, nuk na e thonë. Jo, po, por në qofë se kishin darë mëndin që t'ja vinin gocës emrin Nicole, pse na bënin teste a di në një emrë shqiptarë? E, pra. Kam përshtypjen se gjithsesi, kjo ka qenë thjesht një zbavitje për gjithë ne, pra kemi një fëmijë të ri në redaksi që nuk e kemi me si Borën. Se tjerë t'i keni me mua. Jo, do të thotë që kjo redaksi... Në dërë, shumë fëmijëve. Po ju kam rritë me këto duar, ma. Juroj mje gjatë Nikolës Vogël, po ashtu, dhe babit Eugjinë, po dhe mamit Bora. Që si më duket, të kemi babi Eugjinë, mami Bora... Pse, që të keqe ka duhet? Jo, nuk... Ka që jam prinder për herë të parë. Do vi koha që do të themi mami si Bora, për shumën. Bo. Ose mami Romina. O, bo. Edhe më larë. Emrat e etërve nuk di akoma të babit, po të kyre i ditë. Kjo ka rëndësi. Mirë, përveç Borës Eugjinit, ABC-ja është të shtuar kote fundit shumë. Po, sepse në redaksin, në departamentin e informacionit, kemi dherë blinën dherë netë, të cilat janë bërë me... Vajza. Nuk e di se që ka... Me vajza janë bërë, me vajza. Me vajza? Po, me vajza gjitha. Dhe më thënë, më në fundë... Me jetë të gjatë, pra, që kemi shkuar me vajza. Dhe si shtot Petrit Lullo... Po... Tjetër herë me djallë. Nuk i ka thonë e të... Ua, ka të këngën. Shkon të akon edhe bareshën, qeshin thonë sa fjallë, të naroj qupe parë, tjetër herë me djallë. Mrekulli, mrekulli. Mund të dhe ta këndoj, asë dhe ta si vjërës, po. Këndoj, jemi që jemi, ditë e premte. Bora është duke në parë nga spitali Amerikanë, këshu që... Shkon të akone dhe bareshën, qeshin thonë ca fjallë, të narojë qupe parë, tjetër her me djallë. Bravo! Në të mirë, miru pafë, a mund të mbjullim tani emisionin, bëse se... Unë përpoqë e gjithë amuar. Jo, ishë shumë mirë, ishë e zërë nishë mirë. Fatim derit. Êshtë karakteri këngëve që të shkohë. Ti e vaksinuar, ndërko? Naturalisht, po. Naturalisht, po se ne nuk përfituam nga... Ne që e kemi kaluar Covidin, duhet presin 3 muaj. Sa? 3. Po ti e kam kaluar, më duke. Po e kam bërë. Po tani kam frikë të bëj vaksinën, edhe them që nuk kam kaluar akoma 3 muaj pas Covidit. E kuptoj. E kam një justifikim të binqëm. Vigje dhe mira është, ne bëjmë vaksinën kineze, apo jo? Po, edhe kinezen. Edhe kinezen. Po, vaksinë ruse ka në Shqipëri? Besoj. Je interesuar? Jam interesuar. Ke dikë që ke inat? Jo. Kërësit nga kanarë një material ekskluziv, vetëm për ABC-n e mëngjesit, të shohim pasojat ansore të vaksinës ruse. Përshëndetje mish, sa po bëra vaksinën Sputnik ruse, Çdo gjë vajti mirë, asnjë komplikacion, çdo gjë në rregull, tavarish, zdrava, zdrava, spiçka, da sfidanja, da... O, më ndoar të po shifte nga fëmijët, do thoshte, po kuj kujtash? Nese, ju urojmë vaksinim të barë. Por, te ke fundit, Rusia është gjitha e tokë, dhe më dhe shperandërie madhe, dhe nuk është se... Apo ja... Faktikisht, temi kështu Rusia, po një copë vënd të kishim Rusi, nuk të qashim, jo. Po të në thonin, hajde, si që është tek, se nuk do pranoj e ti. Ku?
Rusi. Jo, ftohtë. Keli një vend në Itali, siguroj. Më mirë në Korçë. Ndërkohë që vaksina, mbi të gjitha, ju e dini që në renditje, Shqipëria tashmë është udhëse Europës për vaksinimin. Lider për numër vaksinimi. Dhe kuptohet pse kemi kaq shumë vaksina. Pse? Është ai që i solli vetë, domethënë. Po, jemi dhe ne njerëz të mirë që i pranojmë, a kupton? Po, ne s'kemi zgjidhje tjetër. Ai të bën njerëz të mirë me zor, domethënë ne kështu me radhë, domethënë. Por ti e ke parasysh ku e ka shpinë. Mbitur me shpinë ai ka bërë atelier, sepse është edhe artist në kohën e lirë. Dhe tek atelier tani tha, populli nuk ka nevojë për art, por ka nevojë për vaksina dhe e ktheu në laborator. E ndryshon në varësi të situatës. Dhe i prodhon vetë vaksinat. I prodhon vetë. I rrit kokë aty. I prodhon nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 7:10. Do të thotë që mos na dëgjojnë ne se ç'themi. Në fillim fare prodhon vaksinat. Ja të shohim tani pleqt e Shqipërisë pas vaksinës. Wow. E këtë do shtë të këshim dhëmë pak më vonë, se nuk besoja që do shimë një twerk që në mëgjes, por janë gjaj që ndodhë. Jo, unë dhe ti thosha, o gjyshi që në ke pupën fare, më gjyshi. Është gjyshi i këgës famshme, o gjyshi o ku e lambarin. I Gjibanit. Gjibanit, që është një personalitet që nuk pranoj të vinte në pjesën tonë, të emisionit, më zgaboj ka shkuar vetëm të Albani. Dy herë dhe të dyja herët të Albani ka shkuar. Të dyja të Albani, ndoshtë aji nuk e di që ne e fillojme emisionit më herët. Është paka shumë si tragedia madit një shtullës. Jo, Gjibani jeton në Londër dhe tha do vi tha në pjesën tuaj parë të emisionit, kur të bëhet udhëtimi i dytë, fluturimi i dytë nga Londra në Kuks, që të vi këtë. E, kuptoha. Kur të bëhet i dyti, për zgjedhjet vendore. Kemi mandati tre sa për ka filluar, do më thënë. Premtimin e pare e krym, do më bora është bo me gocë, do më që do më tepër se kajtë. Ju e njini Lord Byronin me gjithmanë? Kemi lexuar. E kemi lexuar dhe kemi lexuar për të. A do të thënë, se kuptoj. E kemi lexuar a dhe kemi lexuar për të. Po. Ishte pak e thellë kjo. E kuptoj. Megjithatë, Lord Byroni është një personazh i jashtëzakonshëm, do të thënë, përveç se një njeri shumë i rëndësishëm i letërsisë britanike dhe pa dyshim që ndikoj shumë edhe në letërsinë shqiptare. Ka shkuar për Ali Pashë të Belenën. Për i Mariotët. I Mariotët. Ka qënë këtu. Në letrat e ti që i shkruan të tjëmës, i lëvdoj që kishte siguruar një kostum të qamërisë. Ka përshkruar dhe Shqiprinë, vëndet ku a i ka vizituar. Ka Byronist, më mos... Byronist? Po. Më i famshmi, Byronisti më i njohur në Shqipëri. Më influencer Byronist. Është ishë profesori imi letërsisë, Afrim Karagjozi, për shumë. Që është nga Gjirokastra, do në ti e dikë. Parë, po, pëse u ke u lëka shumë bëllu? E, pra, se ishim shumë. E, kupto, e, kupto. Po, e ka mikrofonin në afrë, për ndaj. Me gjithë dhe letë shojmë pak Lord Byronin. Jo, nuk e prisja. Me pelazgët, me këtë, po që pun ka? Po të jo, ne kemi kriju një loj ideje shumë epike për erojnë ta në komtarë. Për shumë, dhjetë që Skënderbeu ka qenë buri shkurtër. E? Po, nuk ka qenë shumë i gjatë. Edhe jo puna që shpatën e ti e mbarin 3 veta, 4, derin 5, dhe më dhënë, duhet të pranojmë që nuk ka qenë shumë e vërtet. Shpatën e ti maksimum i mbarin 2 vetë, jo 4 dhe 5 vetë. Po, dhjetë gjithashtu që Ali Pashë të Pelena nuk ka qenë njëri shumë i lartë. Edhe i shkurtër? Po. Ma dhjetë thuet që ka qenë edhe i ngjallur se hante shumë, dhe më dhënë. Abuzonte me ushqimin, me duhanin, me pijet. Kështë shumë bukur të flisnim në njërë për këta anën tjetër me daljes. Nuk kemi në atë lojnë niveli se vetëm një burë mund të fliste në Shqipëri me Ali Pashë. Cili? Nuk ja themi emrin për qështje reklamimi, për kuptohet është i buri gjatë me mjekër, si Ismail Qemali, vetëm aji mund të shkonte si që duhet me Ali Pashë. Kloni Ismailit.
ose Ismaili klonit ti varet, do më thënë, sepse ti beson në këto jetet e tjera? Po, po, besoj, besoj. Qfar ke qënë ti në jetet e më parë? Unë kam qënë të uta. Ok, unë kam qënë vlasnia. Ju njoj me bylisin. Me bylisin, e kuptuam, e prezentuam. Mirë, pra, e kuptuam se qfar ka qënë në jetën e më parëshme a i tjetrit. E morëm e. Mirë, sot apo dje, duke ka qënë dita ndërkombëtare, është sot qënë, ka 7 maj. Dita ndërkombëtare fjalë kalimeve. Dhe, histori kemi me këto. Po, do të vi Tomi Kalanxhi në studio, që është emiluesi Big Media Expert, dhe do na flasi pak për fjalkalimet e çuditshme. Për shembull, një nga fjalkalimet më të përdorura këtë vit është rilindje. Patronazhist. Është fjalkalim i ri ky, do të thotë e përdorur. E, po ka më shumë fjalë. Ka më shumë shkronja jo fjalë. E pra. Dhe e bëjmë si puna, ka qenë dikush e ftuar në një televizion, po flisnim për nuk e di nëse e mbaj mend atë zonjën. Me emrin nuk e mbaj mend, po dhe thoshte un ta i kam përgjithsisht atë thjeshta fjalkalimet Facebook, Instagram, për shembull. Facebook-un kam emrin e gocës. Edhe gjithë duke hyrë tek profili i zonjës, por gjetëm se ka emrin Gosa, domethënë. Nuk e di. Gjithë. Unë hyra për vetë. E gjithë, e? Të mërshme. Dhe thonë pastaj i gjithë popullit nuk është patronazhist, domethënë. Pastaj do të kemi të ftuar në studio, është nderi veçantë Valentina Leska, e cila është një politikane më e njohur, aktiviste e shoqërisë civile, por që së fundmi ka shkruar dhe librin Politika si ide. Është një botim i TOEN-s, janë 30 vjet dëshmi politike dhe historike Vali Leskajt. Në fakt ne kishim planifikuar këtë intervistë përpara zgjedhjeve, por me kast e lam mbas tyre në mënyrë që biseda të bëhej më e lirshme, që mos fuznim konotacionin politik të ditës. Do vi vetë Vali Leskajt në studio. Pasetë nga vijë gocë shumë interesante, është Ana Shkreli, e cila udheqë botimet Berg, dhe do të vijë, ajo ka përkëthyër, jo ajo, krymi, ka përkëthyër vdekje aksidentale e një anarkisti, që është satira politike nobelistit Dario Fo. Në të regoj pak historinë e kësaj tragikomedie, në që fëse mund të quajmë kështu, dhe konotacionin politik kur është zhvilluar ka shumë gjashpëri me ditë të sotme, çuditërishtë. Dhe ashtu siç na ndodhë për herë, pastaj... Jo, të premteve, pastaj ju e dini që Florenca është pushim, nuk është tek këndi i gatimit, si që kemi thënë, da jo lëviz fundjavave në Dubai. Dhe... Bjerë në qafë një të pafajshëm, po... Në kuzhin do tjetë, jo një dali që koli, gazetarja, do t'jetë me Albanin, po do t'gatuajnë bashkë. Dhe qëfar do t'gatuajnë, do pysështë ti? Cheesecake me fryta pull. Jo, për supozojtë pysështë. A, qëfar do t'gatuajnë, do t'pysështë unë? Cheesecake... Okej, në regu. Cheesecake me fruta pylli dhe pasta me ton dhe ullinj. Edhe Jonida që nga mbrapsht si Florenca, që e niska me mbëlsirë dhe pastaj... Ose Adion që shkrua në skaletën, mund të jetë mbrapsh në përgjësi s'ka flejt fare, ditëm. Pas taj, do të kemi në studi tjetër gazetare, e cila është Romina Ruda, që e këti Romina në Romina? E kam pasur lidhur, kam qenë e vogël në fakt, me emisionet e fëmijëve. A, ashtu, e? Të përqenë të Romina. Kushtë të mbajnë mëndë, Romina? Po, pra, gjithë të mbajnë mëndë, për shumë ka qenë emisioni Hazer Gjevapë. Emri nuk jam bajmon me thënë të drejtë. Për plasjet me vipat dhe shumë e rralë, do më thënë, Romina do nga të regoj shumë gjera. Mirë, por më përpara, në mënyrë ekskluzive ndodhë vetëm në televizionin ABC. A ka mundë si të nkesh pak volumin të lutëm i dashë për kolegë, se nuk thashe, kam blokuar këtë veshin dhe... Titut kërësor të gazetave dhe në basë atyre dhe jetë edisioni lajmeve, për cilën ne nuk do të bëjmë asin batut.